Shikues të nderuar, ju përshëndes dhe kam kënaqësinë të ftoj edhe sonte si çdo të premte në emisionin Galeri që transmetohet këtu në rreth shkorsha në orën 19:30 minuta. Pasi zëruam për disa muaj që nga fillimi i këtij emisioni shumë në reportazhe arkiv që unë kisha punuar ndër vite dhe që ju patet mundësinë të ndiqni dhe të kujtoheshit për ngjarje apo evente të transmetuara në kohë të ndryshme dhe që kishin një lloj interesi për memorien kolektive dhe sigurisht për atë lloj auditori që parapëlqen këto lloj formati televiziv. Unë kam vendosur që të vijoj me emisionin Galeri me një reportazhe interesante që do të jenë premierë në këtë emision, nga e premtë janë të premte, dhe do të kenë një tematikë të përcaktuar. Për sot kam zgjedhur 4 mini reportazhe që kanë si tematikë natyrën. Sigurisht që do të kemi mundësinë që përmes galeri në klozolën natyrë ne të udhtojmë dhe të shëtisim nëpër vende të ndryshme gjeografike, jo vetëm në Shqipëri, por dhe jashtë saj, për të sjellë fakte, detaje, statistika interesante mbi bukuritë natyrore të planetit. Por së pari dua që të mos shkoj shumë larg, por thjesht në liçenin e Okrit, që është vetëm pak kilometra larg Korçës. Një liçen shumë interesant, shumë i vjetër dhe shumë i bukur, që tërheq turist dhe vizitor gjatë gjithë vitit për asetet që ai bart, plazhet, florën, faunën endemike, si dhe disa qytetet bukur që pozicionohen përgjatë bregut liçenit, si kurse janë Pogradecin në Shqipëri dhe Ohri apo Struga në Maqedoni. Po për të mos humbur në më tepër detaje, ju ftoj që të ndjekim një minutazh interesant që bën fjalë pikërisht për liçenin e Ohrit. E ndjekim dhe rikthehemi përsëri në emision me një tjetër anoncim për një tjetër material. Liçeni i Ohrit është një nga liçenet më të vjetër jo vetëm në Evropë, por edhe në botë. Rejardhja e tij është prej periudhës terciale me origjinë tektonike. Në shtratin e liçenit ka 50 miliard metra kub ujë dhe ai i takon kategorisë të liçeneve subtropikale sepse uji i tij asnjëherë nuk ngrin. Ngjyra e ujit të liçenit është në nuancë të gjelbrës si ujiri, kurse sa më shumë shkon në thellësitë të liçenit, nuanca bëhet e kaltër si qielli i pastër. Liçeni i Ohrit gjendet në një lartësi mbi detare prej 695 metrash dhe ka një sipërfaqe prej 349 km katror. Ai është i gjatë 31 km dhe i gjerë 14 km. Pika më e thellë e liçenit është 289 metra. Pjesa më e madhe e tij takon Maqedonisë së Veriut, kurse pjesa tjetër i takon Shqipërisë. Në bregun e liçenit shtrihen 3 qytete të mëdha: Ohri dhe Struga në Maqedonisë dhe Pogradeci në Shqipëri. Uji i liçenit të Ohrit është më i ngrohtë gjatë muajit gusht, me një temperaturë mesatare që arrin vlerat e 23 gradë Celsius, kurse temperatura mesatare vjetore e ujit sillet në rreth 12 gradë Celsius. Uji i liçenit të Ohrit është shumë i kthjellët dhe i tetdukshëm. Tetdukshmëria është e madhe dhe kur uji është i qetë, ajo arrin në distancën prej 21.5 metra thellësi. Pra, në këtë distancë mund shihet qartë në brendësit liçenit. Temperatura ujit të liçenit, thellësia dhe pastërtia e tij, hapësira ku shtrihet, bukuritë natyrore që e rrethojnë dhe ujrat e pasura me peshq tërheqin vizitorë të shumë gjatë gjithë vitit. Thank you.
qeni i okrit është shtëpia e shumë specieve endemike, të cilat jetojnë vetëm në ujrat e këtij liqeni. Në liqen rriten 40 specie të ralla, ndër më të njohurat dhe ekonomikisht më të rëndësishmet janë peshku, sidomos peshku i pastër i llojit Salmo letnik apo Korani, sikur se njohin të gjithë. Dhe Salmothymus orchidanus, apo si shtirat në jargonin popullor belushka. Një pjesë e bregut të liqenit të Ohrit së bashku me qytetin Ohrit në Maqedoni është mbrojtur me një status të veçantë nga UNESCO si pjesë e trashëgimisë botërore. Dhe nga liqeni Ohrit, ne do të shpendosemi tani të pozicionohemi gjeografikisht në veri, pikërisht në Itali dhe në veriun e këtij shteti, ku shtrihet një varkmal interesant, Dolomitet. Të gjithë i kemi dëgjuar, kemi studiuar për tonë gjeografi, pra janë përmendur sepse janë një nga varkmalet më interesant, më të bukur dhe kryesor në Europë, që shtrihen midis disa shtetesh. Në fakt, Dolomitet njihen jo vetëm për bukurinë e tyre natyrore, por edhe për një histori të lashtë që ka të bëjë dhe me luftën, por njëkohësisht edhe me minjera që kanë qenë super të përdorura dhe funksionale përpara se ato të mbylleshin tërësisht dhe të funksionojnë sot e kësaj dite si muzeume në qiell të hapur. Por me pamje mbreslënse nga Dolomitet, do të shkojmë tani përmes një minutazhi në një rrëfim të shkurtër mbi këto varkmale, për të sjellë ato më pranë jush me detaje statistika interesante që do t'ju tregojmë shumë më tepër nga sa keni ditur apo keni dëgjuar për këto male, Dolomitet. Ndjekim. Dolomitet janë një varg malur që pozicionohet në rajonin e Italisë veri lindore. Ato formojnë një pjesë të Alpeve gëlqërore e jugore dhe shtrihen nga lumi Adige në Perëndim deri në luginën Piave në Lindje. Kufit verior dhe jugor të Dolomiteve përcaktohen nga lugina e Pusterit e lugina Sugana. Dolomitet shtrihen thuajse në mënyrë të barabartë në mes të krainave Belluno, Tiroli, Tiroli Ugor dhe Trento. Ndërko, ka edhe grupe malore të tjera me strukturë të ngjashme geologjike që shtrihen mbi lumin Piave në Lindje, të njohur ndryshe si Dolomitet e Piaves. Dhe shumë larg lumit Adige në Perëndim shtrihen Dolomitet Perëndimore, që ndryshe thiren dhe me emrin Dolomiti di Brenta. Ekziston edhe një grup tjetër i vogël i quajtur Picolet Dolomiti ose Dolomitet e vogla, që ndodhen midis krainave të Trentos, Veronës dhe Vincences. Në këto varkmale gjenden parku kombëtar Dolomiti Bellunesi dhe shumë parqe të tjera rajonale. Të vitit 2009, Dolomitet u shpalla një trashëgimi botërore nga UNESCO. Dolomitet, të njohura gjithashtu dhe si Malet e Zbet, e morën këtë emër nga Dolomiti i Karbonatit, një lloj minerali që u zbulua dhe i vu një emër nga gjeologu francez i shekullit të 18, Théodat de Dolomieu,
i cili jetoi mes viteve 1750-1801, i pari që e zbuloi dhe përshkroi këtë lloj minerali. Gjatë luftës së parë botërore, vija e parë luftimeve mes forcave italiane dhe austro-hungareze u zhvillua pikërisht nëpër këto male, ku minerat në atë kohë kishin përdorim të gjerë. Pas luftës, ato u mbyllën dhe tashmë ekzistojnë vetëm disa muzeume në qiell të hapur, për të evokuar historinë përkatësisht në Cinque Torri, Peskullat dhe mali Lagazui. Shumë njerëz vizitojnë Dolomitet, duke përdorur për të ngjitur rrugët e mbrojtura dhe shtigjet e krijuara gjatë luftës. Disa prej tyre, me distanca të gjata, kalojnë mespërmes Dolomiteve. Ato quhen Alte Vie, rrugë të larta, dhe numërohen rreth 8 prej tyre. Shtigjet marrin një javë kohë ecje më këmbë për të përshkuar, dhe përgjatë tyre ka disa bujtina dhe vende çlodhjeje, ku eksploruesit mund të pushojnë dhe han diçka ndërsa ndërmarrin ecjet e gjata më këmbë nëpër Dolomite. Ishte kjo minutazh i shkurtër që në mënyrë koncize përcolli disa informacione të rëndësishme dhe interesante mbi Dolomitet. Do të shkojmë tani nga Evropa në jug, po kur flas në jug e kam fjalën për një pozicion gjeografik shumë interesant midis Afrikës dhe Azisë. Atje ku pozicionohen asetet të mrekullueshme të planetit, njëri prej tyre është deti i kuq, i njohur dhe për kanalin e Suezit, një kanal shumë rëndësishëm për tregtinë dhe marrëdhëniet komerciale tregtare mes disa kontinentesh. Por ne do të shkojmë me një material interesant për detin e kuq, për të njohur pak a shumë edhe bukuritë e tij nënujore. Është një det i cili ka një ujë të kristal, nuk kam pasur fatin të jem disa herë atje me udhëtime pune, por edhe me pushime, pikërisht në një prej rezorteve në Sharm el-Sheikh të Egjiptit, në këtë ishullin Sinai, ku ka hotele fantastike, por dhe plazhet njohura shumë për botën në New York, për sportet e bukurat diving dhe snorkeling, për të parë koralet e mrekullueshme, si dhe larmin e peshqve të ndryshëm tropikal me ngjyra nga më mahnitset. Kur jenë në detin e kuqe, kupton se sa i madh është krijuesi dhe se nuk ka piktor në planet që të mundet të konceptoj dhe të pikturoj në mënyrë të hatil peshqit me forma geometrike, linja dhe ngjyra nga më mahnitset. Për të mos u zgjatur më tepër, ju ftoj që ndjekim këtë minutazh interesant mbi detin e kuq. E ndjekim deri kthehemi në emision. Koralet gjenden në tete dhe oqeane kryesisht në vendet e ngrota, ku temperaturat variojnë nga vlerat 21 deri në 29 gradë Celsius. Koralet mbijetojnë vetëm në ujë të kripur dhe përveç ujë të kripur,
Në rritjen e tyre ndikon edhe disponueshmëria e ushqimeve si planktonet dhe peshqit bimgrënës. Koralet ndahen në dy grupe, koralet të forta dhe koralet të buta. Koralet e forta njihen dhe me emrin korale gurore, sepse kanë një skelet të fort nga kalcium karbonati në formën e kristaleve aragonite. Dërsa koralet e buta nuk kanë kalcium karbonat dhe kështu që ato s'mund të kenë një skelet të fort. Disa prej koraleve më të bukur në botë gjenden në ujrat e detit të kuq, i cili pozicionohet në mes të Afrikës dhe Azis. Deti kuq njihet me këtë emër sepse në të janë rritur në një sasi mjaft të madhe koralet me ngjyrë të kuqe. Pikërisht në këtë det gjenden shkëmbinj të shumë të koralor, kryesisht në pjesën veriore dhe në atë qendrore të tij. Deti i kuq është në fakt pjesë e Oqeanit Indian dhe nëpërmjet kanalit të Suezit ai lidhet me detin Mezdhe, ndërsa nëpërmjet ngushticës së Babel Mandebit lidhet me Oqeanin Indian. Deti i kuq është rreth 2000 km i gjatë dhe rreth 300 km i gjerë. Përfshin një sipërfaqe prej 450.000 km shkatrore, ndërsa thellësia e tij maksimale arrin vlerën 2211 metra. Kujdet është shumë i rëndësishëm për komunikimin ndërmjet Evropës dhe Afrikës Veriore me Azinë, Afrikën Lindore dhe Australinë. Deti i kuq shquhet për një habitat larmishëm me mbi 1000 specie ujore dhe shumë algat kuqe, për e të cilave ka marrë edhe emrin. Shkencëtarët thonë se deti i kuq është një det relativisht i ri, që u shfaq rreth 40 milion vjet më parë si rezultat i çarjes tektonike në Afrikën Lindore. Në kohët moderne, deti kuq është i famshëm për vendpushimet e tij në mod dhe një larmi të florës dhe të faunës unike. Në jug të detit të kuq, ai kufizohet nga deti arabik përmes ngushticës Babel Mandeb, ku dalin në det 8 shtete, Arabia Saudite, Izraeli, Jordania dhe Jemenin nga dishullin arabik, ndërsa Egjipti, Sudani, Djibouti dhe Eritrea janë pikërisht vendet që lagen nga ky det në brigjet e kontinentit afrikan. Asnjë lum nuk derdhet në detin e kuq, duke bërë që uji i tij të jetë shumë i ngrohtë dhe i pastër si kristali. Në dimër, temperatura nuk bie në 18 gradë Celsius, dhe në verë, ajo arrin vlerën e 27 gradë Celsius. Deti i kuq konsiderohet dhe si një nga burimet më të kripura të ujit në botë, me rreth 38-40 gram krip për liter. Pamja unike e botës në nujore të detit kuq, të rreq turist pa fund nga gjitha vendet e botës. Pavarësisht kripsis të ujrave të ti dhe temperaturave të larta,
bota e pasur në nujore detit të kuq, befason me një larmi peshqish tropikal dhe lloje të ndryshme koralesh. Kafshët janë krijesa që kanë pashtë drejtë sa dhe ne për të ndarë këtë planet që Zoti ka qëndisur me bukuri dhe me asete të nevojshme, të mjaftueshme për të siguruar vazhdimësinë e jetës në tokë për në njerësit, por edhe për kafshët. Dhe një shprej popullore thotë që e më lehtë të shohësi si trajton kafshët për kuptuar se çfarë njeriu je dhe se si sillesh me njerëzit. Shpeshherë fobia ndaj kafshëve apo tretimi pa respekt dhe ignorimi, pra mos padurit kurheshtje nga në njësë për të zhbiruar, për të kuptuar botën e kafshëve, tregon jo vetëm një formë të madhe ignorance, por edhe një formë obskurantizmi që ka devijuar pasaj në manjera abuzuese ndaj kafshëve dhe në probleme madhore në planet që kanë çuar dhe në shfarosje të specieve nga më të ndryshme dhe të mbrojtura sot e kësaj dite. Por, për të mos futur kaq thellë në sindromën e animalistëve, unë do doja që të cilë një material shumë interesant që bën fjalë për një pianist, i cili pasi ka eksploruar përmes koncerteve të ndryshme në turne në mbar botën, aftësinë e tij për të luajtur në piano, i është dedikuar së fundmi muzikës klasike për kafshët. Pra, ka dashur që të eksploroj dhe të kuptoj nëse kafshët kanë apo nuk kanë disi përse për këtë muzikës klasike, nëse ato e pëlqejnë apo jo me të vërtet muzikën klasike. Bëhet fjalë për pianistin Paul Barton, i cili është bërë i njohur tashmë në gjithë botën përmes videove të tij virale, për interpretimet në piano që ai bën në resortin e elefantëve që kanë dalë pension ose mund të shprehemi kështu në Tajland. Pra është një resort ku mblidhen elefantët që edhe janë abuzuar, po dhe janë keq trajtuar nga njerëzit gjatë jetës së tyre dhe tashmë ky resort ka ofruar një oazë të qetë ku elefantët mund të shpenzojnë vitet e fundit të jetës së tyre. Paul Barton është një pianist që me shumë dashuri ka shkuar nga Europa në Tajland bashkë me pianon e tij për të luajtur piano për elefantët dhe për të ndjekur reagimin e këtyre kafshëve. Unë juftoj që të ndjekim minutazhin mbi. Thonë se një elefant nuk haron kur, dhe kjo shprehje është më së aktuale për elefantët në rezortin natyror Elephant's World në Tajland, të cilët me të vërtet nuk të harojnë kur pianistin Paul Barton. Barton është njeriu që i prezantoi këto kafshë me muzikën klasike. Paul Barton është një pianist klasik, i cili ka ndarë talentin e tij me audienca masive anëmban globit. Por përveç turneve të tij koncertale, a i preferon që të kaloj mjaft kohë duke interpretuar për elefantët. Paul Barton ndan përvojat e ti me këto kriesa gjigande në blogjet dhe në kanalin e ti në YouTube, ndërsa videot e ti janë bërë tashmë virale në Facebook. Gjithçka filloi kur ai dhe gruaja e tij zbuluan për herë të parë resortin natyral Elephant's World, bota e elefantëve, në internet. Ky resort është një qendër pensioni për ish elefantët e vjetër, të gjymtuar dhe dëmtuar nga shfrytëzimi që ju kanë bërë njerëzit. Ky fakt prekës e shtyu Paulin dhe bashkëshorten e tij që të shkonin në Tajland dhe të vizitonin këto kafshë. Indodhur mes tyre, Paul Barton pyeti veten nëse këta elefant të vjetër në moshë
do t'a pëlqenin muzikën klasike. Dhe pyeti punojësit e rezortit nëse ai mund të sillte pianon e tij atje për t'i argëtuar elefantët për pak kohë. Dhe ata than po. Herën e parë që Barton luajti në pianon e tij për elefantët në rezortin Elephant's World, një elefant i verbër që po ante mëngjesin u ndal në gjurmët e tij kur dëgjoi Beethovenin për herë të parë. Videot e kësaj mizanskene kanë marrë vëmendje të madhe dhe shumë klikime në internet. Paul Barton zakonisht përshkruan në videot e tij kompozitorin dhe pjesën e muzikës që ai luan, si dhe elefantin për të cilin ai po luan një pjesë të caktuar muzikore. Aktualisht ju po ndiqni pamjet e pianistit Barton duke interpretuar pjesën klasike Clair de Lune nga Claude Debussy në piano për një elefant të butë femër të quajtur Ampan. Ampan është 80 vjeçare dhe duket se shijon pafundësisht muzikën klasike. Shikues të ndëruar, miqtë e misionit galeri, ishin këto 4 materialet që unë kisha përgatitur sot në galeri Natyrë. Shpresoj që kur është e juaj të jetë thelluar dhe të jetë shtuar mbi temat që ne trajtuam sot në emision dhe inkosisht që ju le takim të premten e ardhshme në emisionin galeri me një tematik tjetër, me fjalë për Eurovisionin, sepse 2 javë në ndajnë nga Eurovisioni 2021 që zhvillohet në Rotterdam, të Hollandës, ku do të na përfaqësohej këngëtarja korçare simpatike Angela Peristeri, por unë të doja që të sillja në vigjilit të Eurovisionit disa materiale arkiv nga udhëtimet e mia me Eurovisionin dhe nga intervistat që kam pasur me disa prej yjeve që kanë performuar në skenë madhe të festivalit evropian të këngës. Për këto materiale dhe për tjera, ndiqni emisionin galeri të premten e javës tjetër, pra për 2 javë rresht me Klozoli Eurovisionin. Dhe atëherë shikim të këndshëm të programeve të rëtë shukorshës në vijim bashkë, miru pashim.